Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, deklaroi se SBA-ja dhe partnerët perëndimor nuk pajtohen me deklaratën e miratuar më 8 qershor të këtij viti nga Serbia dhe Republika Srpska, ku Kosova përmendet si pjesë e patjetërsueshme e Serbisë. Nuk e kam patur mundësin t'i lexoj të gjitha raportet lidhur me kuvendin gjithë serb, por e kuptoj që aty u përdor gjua që thot se Kosova është pjesë integrale e Serbisë. E kuptoj që ky është qëndrimi i tyre, por ky nuk është qëndrimi i asnjërit prej nesh, nuk është qëndrimi i SBA-s, i partnerëve tan të Quintit apo kujdo tjetër, theksoi ambasadori. Deklarata e miratuar nga dy qeverit në kuadër të kuvendit gjithëser pritet miratohet brenda 90 ditësh në Parlamentin e Serbisë dhe Parlamentin e Republikës Srpska. Në pjesën për Kosovën deklaratës pretendohet se Kosova është pjesë e patjetërsueshme e Serbisë, një nga përcaktuesit e identitetit kombëtar të serbëve. Shumë vëzhgues të politikave ballkanike kanë paralajmëruar se kuvendi gjithëserb ishte një përpjekje e politikanëve serb Vučić dhe Dodik për realizimin e një projekti nacionalist dhe fashist për Serbinë e Madhe, apo të ashtuquajturën bota serbe, një kopje e projektit rus për botën ruse. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish së bashku me lajmet që kanë në fokus aktualitetin.